Luje mat kryet e bullit. Musafiri ke e shkoj, kafën e pini, cigaren e la gjys. S'guxoj, tha, me fol, se mi lanë fmijt pa bukë. Bre burri, tha, riskun e ki prej Allahut që ki mutu. Jo, tha, kur të kruhet, tha, të shkruhet. Eu? Thash, po, kush ta shkruan, bre? E, tha, qaj që e kruan, qaj ta shkruan. Qa ja bën, tha, njëri vetit, kurrë tjetri s'un ta bën. Ma pëshek ta që po i gaz nëpër mahallë. Krejt paret haram i kanë. U rros haram këtë vend. U rros haram, u rros tutza, u rros dalleverxhi, u rros hajna. Po s'ka faj veni, veni qaj që u konë, qaj është hala. Po gjinja jam prish. A peshe ky musafiri jam që s'guxohti me foltë. Shkoj e cigaren ma la dhezë. Shkoj ma dhezë ma la dhezë, duke mor me vete. Tash edhe cigaren do të m'ja shkym. Jam ja shkym, jam ja durvëtimin. E po thojnë që ky tymi i cigares është që të smujat e reja që janë dalë që kjo me që po thojnë. Po nuk menoj ashtu. Smuja ka pas, ka me pas gjithmonë. Sot ka njerëz që s'ka me pas smuja, që s'ka me pas sprova, që s'ka me pas dallavere. Ama na shqiptarët jena bo kajl. Jena bo kajl se shumica e prish. Tash, a jem prish shumica? A shumica s'po flasin, qysh nuk foli ky musafiri jem, ato nuk mujnë me cenit, se si ko marrë me qitë në vagë, gjysën kënej, gjysën kënej. Po ajo që unë e di që është e sigurt, është se në këtë vend dikush u prish. Thojnë, qysh jeni vetë, qashtu ju vinë ata që ju udhëheqin. Po na sa herë po i ndrojmë ata që po udhëheqin, po vinë me takon t'ri. Do e vidhin asfalt, do vidhin dukat, do vidhin struj. Tash, ja ka nisë me vidh edhe vota, vlla. Që po vidhin vota, pak diqysh, aden, m'ja vidh votat njëni tjetrit, aden, përpara vidhshin njerëz naj pul, aden, delke vidhke naj kallamoq, vlla, aden, kur e vidhshin kallamoqin e nxirrshin me rraj, se prej ishin që mu jetue, As s'e thejshin shtalbin, po e nxirrshin me rraj. E tallën njerëzit që ishin lopëve, kallamoqin e pitshin, boqin e shtishin n'zjem, po rrojt metshin. E që kjo rrojt që metshin, pa u nxonë kurrë s'e lëshin. Që i bjen se hajnia her do kur ka m'u nxonë. Tash me nis e me i qelë muhabetet e hajnis, e me hi nëpër tema të fella, jam ka tut nëse jo fort larg, s'kom me guxu as vetë me fol. Se këto pushtete që po vinë e po shkojnë, po vinë tu na i shtrëngu rroft, take, take, take. Kur jam konën e fmi, nisha pleq n'odë, konë dhe madhe, Nuk u kon kësi odë e sheherlive tash gjysë ode me dy tre shelte e zëngjera. E na atje rrishëm trapazan, e rrallë na lëshin me hi, veç kur bëjshëm naj hyzmet, e muhabeti i nxehtë knej, e ta naj s'guxojshëm as me dalë prej ode me bo zhurmë, ulshëm qaty në trapazan, ngojshëm naj sen vidhtas. E pleqtë përpara thojshin, që më prej ky menim ka kon përnime, Po fjala pe nxjerr fjalën, pleqtë përpara thojshin krypën me sheqer, me përzie nuk ban. Qe, harami? Qe? A ja shkyjmë se lo. Kripën thojshin me sheqer, me përzie nuk bën. Ai me përzie bën, thojshin, po të shtin me vjell. Dhe, me përzie thojshin bën, po të shtin me vjell. Përpara, kush e ka pas një thes kryp, shpi. Konsiderua shpi e pasme ajo. Një thes kryp e kish filani. Tash, një thes kryp, një euro. Një paqit cigare, 3 euro. Një filxhan kafe, edhe e gjysë kafe, se me po kafe që i keni të knaqë, një euro. Sa një kafe, sa një thes kryp. Sheqeri, qashtu diçka. Struja është rritu. Zahere, që po rrinë njerëz natën, e po harxhojnë strujë shumë. Aten, se vallahi kur u konë me dritë zotit, që kanë nejt njerëz me dritë zotit. Ka le dielli vajnë që gjinja i kanë hi punës, një lozë gjithë ditën kur ardha akshami, mezi s'kanë prit me flejt. Po tash u kthy dynjoja bëth prap. Tash u kthy dynjoja bëth prap. Njerëz ditën flejnë e natën rrinë qutë. E për qëta zaher po harxhohet shumë struj. Aten, për qëta zaher u shtrajtu struja shumë, po s'po muj, nuk po muj me kuptu që kjo, që kjo që po thujnë, hajde, hajde struja, po që kjo transporti i strujës që po kushton qëto s'po muj kurqysh me kuptu. Ish pa shku njënë njëherë, atje, ish pa shku e ushtare, ai katunari pa dishëm, e na shqiptarë gjithmonë jena konë shtypën, e e marrin tha e qojnë një farë kazerme atje, e ja dhonë dy kofe hekrit, e i thojnë shko, filan ven, merrni dy kofe strujë. E ai fakiri i pa dal, i merr kofet, e ja qon ai një pomoqnik për mas që i kanë dhonë këtë herë, e ho e ho, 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 u bo njësh, tha. Kur shkoi tha ai tjetri, ai tjetri, ai tha, qa ke ardhë, tha, vallahi, tha, ka que, komandanti, e provi që e kanë thonë, qëto dy kofe strujë me mi mush. E, te kesh, tha, ajo te përmledh, thot, hup, more budall, tha, qysh merret struja me kofe, e, kthehet këtë te kë, tha, folke vetë me veti, tha, i ke, budall jam, budall s'jam, budall jam, budall s'jam. Kështu na shqiptarë gjithë jena konë si të hikën, si, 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 si të pameqëm, si të pazot, si nuk e di pse, po kohëve të fundit po marr në përfundim që kurkush faj s'na ka pas. Kurkush faj s'na ka pas, gjithë fajin e kena pas vetë, se njerëz të meqëm kanë thonë nuk është e rëndësishme me ditë, po duhet me qitë ditunin në vend vet. Është e rëndësishme me pas, po duhet me qitë pasunin në vend vet. Po s'e qite ditunin e pasunin në vend vet, ato bohen si krypa me sheqer, të shtin me vjell. E na në këtë vendin tonë, qysh po m'doket mue, edhe prishi pak më kryqe, mos jam vetë në qysh po m'doket mue na, ja kena huq, i kena dallashti gjona. Kryet venit, kena qitë njerëz pa një ditë shkollë, që si farë, që po ju thojnë, që si farë zvezda, të kafeve, që si farë me diploma fals, me gjysë diploma që se qysh po i blejnë votat, që ashtu i kanë ble diplomat, që si farë tybe, 300.000 tybe, me bo mi shti me lezu e ndishin, me ta lezu e fjali, me ta lezu e, se me ta shkru hiq se hiq. E kena qitë kryeveni, ata me udhëheq, ata me votue, na me i këqyrë. Seri merr kur e posh listën e njerëzve që kanë hy atje në parlament tonin, madhin atje. E kur i posh ata që kanë met jashtë, vaj mërdhej. Njerëz me shkollë, profesor doktorra, njerëz të meqëm, s'i votoj kush. E këta që janë zy ditë e natë, Quhet si ditë e natë, natën flejnë, ditën çohen, ditën çohen, natën flejnë. Nëpër. kafe, më futa sa duash. Qëty fillova me folë vetë me vete, thash, qysh po m'ja bo, unë e kam po me thirrë n'odë. Me i thirrë n'odë këto njerëz të mençëm e m'ja nisë me folë me ta kush nuk më ngon. Besa Zotit me i thirrë njerëz të mençëm kush nuk ngon. Me bo, me thirrë, naj budallë. E m'ja dho fjalën. Që që parë, more bëthra, që si. Haj, Allah, Allah, tash. Tash u bu me të ngu me pare, kush ta preka të njëherë, tak, po kërcet. E në tjetër ka herë me folë senet mençme, kush në vesh s'i merr. Me bo me folë naj budallaki. Haj me dhe, haj, krejt në kokë qohen, të shajnë, të livdojnë për 24 sahat, Kryevenit atje qisë. Shkon pak, kam pak konfuzion, më ra bela me vetë. Me thirrë budall, n'odë. Qysh me shti me fol budall të mençëm, n'odë do të me fol mençëm, n'odë do të me fol me ven, me i thirrë ta të mençmit, a profesor doktora, s'na ngo kush. Me i marrë me i da këto dy rrugë, me i lonë budallt atje të mençmit këto. Budallt po vendosin për neve. Kur po thom budall, nuk po menoj kështu në budall, ma din që s'kan hiç men. Po po menoj në ata budall që men kanë, po men s'kan. Dhe, në po një aprisje, për në konë vogël të ishin, ja ka qitë kusht i ka thonë, a mund me marrë me plis pa plis, me aponga pa aponga. Ju ka silla i krejt dynjas, e ka harru me vetë babën e vet. E kush tha s'ja kallzoi prishin. Kur erdh te baba i vet, tha vallai babë më ka qitë, tha kadia një kushtron. Më ka thonë me plis pa plis, me aponga pa aponga, po përgjigje s'gjeta kon, dhe dhe budall, thot, leto kjo punë, unë do të shkoj vend teje. E shko plaku e merr plisin, ja pren majën kotak, e merr apongat, ja pren funin, e shkon te mreti dhe na ke çu fjalë mret, thot, ha, të kom marrë, thot, me plis, pa plis, me aponga, pa aponga. Thot, hajt, thot, qysh, qysh ka me plis, pa plis, e hek plisin, ja ka pre majën, I çon apongat, ja u ka hek funin. Shumë mirë thot po unë këtë pyetje s'ta kom qit ty thot po e kom qit djalit tënd. E i mjeri ti thot sa i mençëm je kon e ka ke lo mas veti. Që ju ka sill krejt dynjas, ju ka sill me gjetë përgjigje, a përgjigjen e ka pas në shpi t'vet e s'e ka marrë. Kanë marrë me mijëra euro e miliona euro në qëtë Kosovë njerëz për me shit mend, a mendt e tona i kena qit pi shteti, i kena qit shtete tjera, që kur mos mi ardh shanca me fol që me shku me punu për tjetër kan. Njëjtë e kemi edhe me qëtë rrymën që pe blejmë. Në Kosovë ka rrymë sa dush, bile bile ma përpara i përdorshin ndër terminologji, shtolivare, Flajmi këto e flajmi ato e por rrymë s'po muj me prodhu. Tash ku o faji, faji o jetim, sillo pështillo, faji prap po na metet neve. Po problemi është që kërkush në këtë vend fajin s'pe pranon. Ky është problemi. I pashë tash që po i qesin televizor shumë e nëpër gjithka. Tash gazeta s'ka, po gazeta në telefon. Tash lajmet përpara u kon një televizor tash jan bo 100 televizora ku të hish televizor sheh mene me thon qenef me hi televizor ki thirren tash shën thot qyre filanit drejt a bëjsh pa vretin a që si thojnë asoj nevojën e madhe të vogël tër krejt lajmet i kqyr shta edhe njerëz po vujnë pi këtyre kapsllëka që po i thojnë hemorroida që po i thojnë po vujnë fort Krejt janë tu shku me kep jashtë atje. Ka janë nënë, sa here, ma din, po harrojnë, po janë tu nejtë qenef, po i kap zorra e trashë. Që kesh të ju kallzue, po filli bisedës, se biseda gjanë, u po problem me dit kush e ka fajin. Se kërkush fajin s'po pranon. I kanë zonë tu vjedh. Edhe kërkush s'pe pranon që i kanë zonë tu vjedhë. Hala s'dul një njeri me thonë, o burra, falni bre burra, se pasha Zotin kokna ko gabim. Kokna ko gabim, dorën n'zemër, kom menu që qashtu do të, po nuk u dashka qashtu, e pej sot e mas, unë mo kurrë qashtu me bo s'kam. Ai del thot ky ma ka mi ka dhënë votat me zor, ky mi ka shty po qy, kush është ai budall që e merr votën këtu e ta jep ty bre. Ja budall bre. Hajde me thon, a din, me thon, naj far flame ma kanë ngjit pa m'vet, a din, naj far qa po di une, naj far virusi. A vota që ngojnë mas tyne me nebet mi gjet, e po t'i dhon pa pare, me pare, me kësi, a ne, nuk shkon bre kjo punë bre. O burra, unë kom met vetëm në odë, e shohë qështu tu folë vetë me vete në odë, nga shqehet najkush, e vjen bën pak shoqni se odës i ka dalë fala, oda u harrue, ai, po dojnë, po dojnë, po dojnë me hiq krejt edhe emnin nonë e babë me harrue, kanë bo prindi një, prindi dy. Shumë shpejt mos ka me pas as nonë as babë, po thoj. Ka me kon prindi një, prindi dy. A din, e ronë bre kjo diqysh, kur po nalesh pe menon përpara, kur ke thirrë, oj nonë! Të ka kno zemra bre. A din, kur të ka dhimë dikon ke thirrë, oj nonë, tash kur të dhem dhe një, o prindi një. A dy, a qysh po i bjen? Përpara të ka nguz dikon, o babë! Tash, kur të nguz dikush a naj sen, o prindi dy. Po s'shkon bre kjo, s'o ko kurr kjo punë, s'o ko kërkun n'botë, jo veç te na. E këto sifate që na kanë ardhë, ma s'shumti po më pengon që na kurqysh s'po mujmë m'ju kthy vetvetes. Kërkush s'pe merr guximin me thonë, prej sodit, unë kërkoj falje se kokna kon gabim. Kokna kon gabim, e që kjo koka gabim, e mos e bëni as jo. Secili që qohet sabah, thot, unë jam më i meçmi, unë di më shumti, unë do të me pas pare më shumti, e sheh një shiret atje që ka maru ai një vilë atje në 3D, qohet thot, sot pe bëj shpinë unë qështu. O bre burra, një herë shtrohet shpia, shtrohet çdo ditë. Din, tash secili popull e ka kuzhinën e vet, secili popull i ka traditat e veta, zakonet, doket e veta. Na popull që herë pa ja marrë ato zakone, ato tradita me shti pak në procedurë t'jetës tone, me ja u dhonë me i kërku e krejt ka pak ato tesha e me i vesh e me i deshe të na unë, nuk u bo kurqysh, veç se po thojmë na do të me konë si krejt dynjaja, po s'ka popull në botë që si krejt dynjaja. Kjo keq për neve se përpara me bu me dalë që ka vjedhë dikush, krejt e kanë kthy shpinën. Tash, hajninë e ka bo modë, me bo me vjedhë dhe mos më nzonë, krejt ja rrejnë shpinën. Ja rrejnë shpinën edhe krejt e marrin ërnek e krejt ja nisin, sa ma shumë me bo e me vjedhë e mu munue, mu bo sikur qaj. E kadal-dale tu veprue qështu në qëtë formë, gabueme mendoj, kemi ardhë në tetik. Na ka ardhë puna në tetik. Mos me njohë vetën, mos me ditë kush jena, mos me ditë çfarë vlera kena, besa mos me ditë as fmit a i kena tonët a s'i kena. Përpara thojshin t'lëshon gjaku. Gjaku yt nuk lëshon. Tash ajo punë ka marrë fund. Tash të marrë interesi se sa për gjak, pasha Zotin. Mënyrë me thonë, a din kapi qëto musteqe, gjuj ku s'bën.